nderuar të leshikus, mirë se vene në emisionin par rotla që se si zakonisht transmitohet për mes valve të radio-televizionit Kosovës gjdo të martë ora 23.15 minuta dhe me ritransmetim gjdo të ejte ora 12.00. Ne kemi menduar që në këtë emision tëftojmë një mësafer që të flasë pak për jetën e ti ekskluzive, për të kalumen e ti, e ti, por edhe për situatën aktuale politike. Filesa, ose si që thejmë ne se bepi i kretë këti emisioni është se cili është mendimi i krytarit Parlamentit Kosovë, Zotet Jakub Krasnici, rrëth mos arsys të formimit të një grupit të unitetit për verjun e Mitrovicës. Për këte dhe shumë temat të tjera, do të flasim gjatë këti emisioni. Mirëse këne arë, Zotet Kretarë. Mirëse këne gjetarë. E... Pse me ndoni që nuk ashte arsyshme të kriot një grupë i unitetit për dhe rrivën e Mitrovicës? Realisht e egzistojnë një disa arsye, arsye parë është me ndoj që në Kosovë para paratsovitësh ose gjatë bisedimeve të, të vjenës për statusin politikë të Kosovës, ka egzistuar dhe ka funksionuar, konsideroj mirë, një grup i unitetit i cili në koordinim me faktorin ndërkombëtar, ka përmbyllur një proces, ka shpallur Kosovën shtet pavarur, sovran dhe demokratik dhe me këtë realisht i jashton mundësia që institucioneve që dalin nga zgjedhjet e lira të marrin detyrat e tyre dhe përgjegjësitë e tyre mbi bazën e kushtetutës dhe ligjeve që janë në, në fuqi. Kjo është një nga ato arsyet. Arsyet tjetër është se konsideraj që në funksionimin e këtyre institucioneve të përfajsura në kuvendën e Kosovës, egzistohen ndoshta edhe një mundësi, por jo të quat një grupë i unitetit, por duhet që kuar mundësin që presidentja në këtë rast të thret një të të partive politike ose subjekte politike të përfajsura në kuvend për të konsultuar ndoshta edhe për gjëre për gjëra të ngjashme, por edhe për probleme të ndryshme të të mrendshme, ekziston ndoshta edhe kjo mundësi dhe këtë drejt me kushtetute ka edhe presidentja e, e vendit. Dhe mendoj që do të ishte do të ishte një një mundësi e mirë. Për Përndryshe, qeveria si ekzekutiv i zgjedhur nga qytetarët e Kosovës, i zgjedhur në vendin e Kosovës me detyrat e të, të saktcuara mirë në Kushtetutën e Kosovës dhe, dhe në ligjet që janë miratuar në Kuvandin e Kosovës i ka të gjitha kompetencat dhe mundësitë për të marr vendimet që janë të rëndësishme për qytetarët e Kosovës për çdo pjesë të, të Kosovës dhe në këtë rast mendoj që nuk ka nevojë të ketë në do një, një grup tjetër pasi subjektet politike janë të provasura në kuvend dhe në kuvend mund të morën vendime që të janë transishme jodën për pjesën verjore të Kosovës por për gjithë pjesë të Republikës Kosovës. Sa në bisedat dhe takimet e shumë që i keni me përfacus të vendëve të ndryshme me korin diplomatik, shumë gjana thuën gjatë darkave, gjatë drejkave vren ndë një loj doze të kë e, pjesa ndërkomtarve që vërtet dëshirojnë me nda verivën e Mitrovicës prej Kosovës? Këtë nuk e kam vrejtë ose nuk me ashtonë, do të do të të një asë një takim, edhepse në ndo rast ka pas ndo një, një mendim si që është i busekot për mundësin e shkembimeve të, të teritoreve, por zyrtaresht, asë një përfasu zyrtar i nërkumtarë o qofti bashkimit të Europian, një shtetër bashkurat Amerikës, asë në këto vende, por asë nga përfasu si të tyre në, në Kosovë, asë njëherë nuk e kanë gritë që është jenë e shkembimit të teritore për faktin se një edhim se në prak të bisedimeve të vjenës, grupi kontaktit që është përbër nga kresisht nga vendet e botës përëndimore, edhe me prezencen e përfasusit Rusis, është në gjirë një deklarat e cila realisht i ka vend disa korniza se ka do të shkonin bisedimet e Vienës. Dhe ajo deklarat do të thëtë ka thënë, do të thëtë në tri parimet e sajna, nëse nuk ka këthim një vitin, një në vitin 1999, nuk ka ndryshim të, të kufive dhe nuk ka bashkan gjitje një shtetit tjetër. Këtu naturisht mund të një kuptoha që nuk ka një bashkan në gjitë jasë me Shqipërin, për asë me, me Sërbin. Dhe në fund funit, kjo deklarat një mjëra tjetër e, e, i ka dhen orientimit se ka do të zhvilloshen, se si do të shkonin në e vjenës të, të udhequra uthequr, dhe të drejtura, nga emisori special i sekretarit për të organizatës e komëve të bashkume, presidenti i Finlandës, zote Matë Atisari. Zakonisht kërë flitet për këto grupet e unitetit, që është full shpesherë, për vendet e ndryshme të Balkanit, të njërë specifike për Kosovën, për Shqiprinë. A do thotë kjo në njërë direkte ose indirekte mohem i votës lirë të qytetarëve të Kosovës? Se <coughs> në fund të fundit e thatë që qeveria, parlamenti ka ndolë nga vota e lirë? Unë edhe njerë po, po e thamë, ndoshtë ta dhe risa vërtet nuk ishte zgjidhë që ështëja e, e statusit Kosovës e, dhe cilë e zgjendë koordinim edhe me fakturin i ashtë me 7 metë shkuar 2008 pra jemi në prag të të katëri djetorit të shpërës shtetit pavore sovrandë Kosovës, e, i ka posë njësa arsye, por tani pasi gjitha zhvillimet që ka ndodhën në Kosovë, ka ndodhur në koordinim me faktorin ndërkombëtar, me faktorin e Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, duke përfshirë dhe Organizatën e Kombëve të, të Bashkuara. Dhe unë mendoj që tani kanë pushuar gjitha mundësit për të formuar një grup jashtë institucional, se unë mendoj se gjitha partit politike që janë të përfasura në kuvend, kanë mundësi të prezentojnë e, politiken e tyre dhe konsideraj që sëarë ka qenë në pytje qështja që për të kërkuar një unitet në kuvendën e Kosovës, aja është realizuar dhe nuk egzistojnë asë një pënges, që kë unitet për interesin nacional tjetë pënges kuvendi si institucion ku përfasohen gjitha subjektet politike të përfasohen e kuvendë. Qësë se këthejhe me mbrapa të kë konferenca e Rambujes. Edhe në atë ko faktori ndërkomtarë, futit disa njerës, disa loj pykash që në realitet de facto s'kan posa autoritet asë brenda familjes dë vetë. Ashtë një tendencë të tjilë që të kriot i farë grupi unitetit edhe të fusim aty disa pyka në nërë që të thuet ja Shqiptarët nuk mund më marrë veshën me zveti, po do të mjavë kriju në ndërkomtartë një grup të unitetit, Me shiko, e ndështë të thuat një fjallë dhe është një fjallë popullore Gjermane se krasimet edhe qalojnë. Dhe kjo krasim që mund të bët me, me kohërence në ndërkumtarët rambujes për Kosovën, qalojnë ndështë të pak më shumë se dijen rëthonat në të cilën a shkejuar një grupi i unitetit ose një, një, një grupë përfasusi i, i qytetarëve të Kosovës në një konferencë ndërkomtare, do të tishin e rathona krejt tjera, dhe naturisht që me gjitha angazhimet politike, të gjitha e, grupeve politike, të gjithë dhe shëshri civili, ne kemi ardhur dhe një nivel që në, në koordinim të plot me faktorin ndërkomtarë, dhe naturisht edhe me miratimin e tyre e kemi shpallur Kosovën shtetë pavarë dhe sovranë dhe qka është më e mira një dim se ka qenë edhe një pytje e, e bërë nga vetë Serbia në gjukatën nërkumtare të drecisë dhe përgjegjia nga gjukata ndërkomtare e drejtësisë është se shpallja e Kosovës shtet pavarësi dhe sovran nuk ka rënë ndesh me me ligjin ndërkomtar. Mendoj që e, ne kemi një adot të fortë se rruga të cilin e kemi përshkruar, e kemi përshkruar jotëm vetëm në unitet plot me e, faktorin politik mbrëmshëm, por e kemi përshkruar një unitet plot edhe me faktorin ndërkomtar dhe nga kjo ka dalë që sot dhe Kosovën së shtetë pavarë dhe sovrane ka një orë, të, të, shtat, të shtatë vende. Dhe unë mendoj që institucionit e Kosovës duhet të arruin koordinimin me faktorin ndërkomtar por duhet të marrin përgjësit në duar të veta për të vendosë ranin, sigurin, stabilitetin në gjithë pjesë të Kosovës duke përfshirë dhe në pjesën bërëjore, ku vërtet struktura jo paralele, po struktura të Beogradit në atë pjesë Kosovës, të Kosovës i pengojnë qytetarët e Kosovës të bëhen pjesë integruese e institucioneve dhe e shoqërisë dhe e, jetës publike në Kosovë. Si kryetari i parlamentit e kanë të vështirë me rujt një farë balanci brenda parlamentit, për shembull jeni sekretari për gjithë shumë i partiz demokratiket Kosovës, po në kohën kur jeni në seancat e parlamentit, a e leni, si me thonë, në raft libra vë qështje në Unë mendoj që uh, është një vërtet e madhe që partitë politike e bëjnë gorën për të arën për shtetë. Por, kur të vinë e për shtetë, më nuk u dhichen nga E normat që i kanë në subjetin politik. Dë thot statutin e e partijës politike që në një mërë një tjetër është kushtetut e, e partijës, por është kushtetut në nga partijës. Kur vjenë në institucione, është kushtetut a Republikës Kosovës, janë ligjet që janë miratuar dhe në kuvendit kemi regulorën e punës e kuvendit dhe realisht në jetën institucionale u dhichem nga kushtetuta nga ligje që kemi miratuar dhe jemi dakurduar si shumis parlamentare dhe naturisht me obligon edhe respektimi i regulores punës këvendit një seancën plenare. Dhe konsideroj që duke respektuar këto norma që i kemi bashkë përcaktuar dhe kemi arritu një, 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 farë, një uniteti me bënë që vërtet të, të jemi panëshëm në drejtimin e punës se se ku dhe natyrisht konsideroj që edhe opinioni i gjor e ka pasur mundësi ta vrenë se qëllimi i synimit im është të respektojmë kushtetutën, ta respektoj ti respektojm ligjet që e kemi miratuar në kuvend dhe ta respektoj rregullorën e punës së kuvendit. Dhe duke respektuar rregullorën e, e punës së kuvendit unë e ruaj në unitet dhe e ruaj në kohezion të institucionit të cilën momentalisht jam duke e udheqë. Si kryetari parlamentit e shifni me shqetësim, nga njëherë fjallorin që përdorin disa deputet, akuzat, për shambull njëherë doli që kryetari vetë vendosjes doli dhe akuzoj kryministrin e Kosovës, si jo jetë aku me të adicin, jo si jetë me të adicin, pas taj dolen grupi deputet për dëkës, si, i thanë ti ke lidhje me këte dhe me atë, A ka Kosova probleme shumë matë mëdhaja, se sa me u folë tash në vitin 2012 me këto teoritë e konspiracionit, sepse në fundë fundit u taku su taku tha që me ta di që një ditë do takohen. Ashtë e pashmangshme. A, a i shemë që të cimë këto akuza nuk e di ndoshta sa është drejt ta them me shqetësim, por e vërteta është me vije keq për shumë çka që ndodh ne, jotëm në jo kuvendi në kuvendin e Republikës së Kosovës, por konsideroj që me vije keq për shumë çka që ndodh në jetën publike dhe politike në Republikën e, e Kosovës. Konsideroj që jo vetëm pozita që ka marrë përgjësi kushtetuese dhe ligjore për të drejtuar vendin, por opozita si një korrektor i punëve të koalicionit qeverisës, konsideroj që ka më shumë më shumë obligime për të marrur me problemet e natyres ekonomike më shumë dështë asesata atyre politike, se e, problemet e natyres politike jo gjithëherë më varen nga fuqia e instituciones dhe e, që i ka rublika e Kosovës, po thamni edhe për bashkëpunimit dhe koordinimit që kem pas me faktore në por konsideroj që e, partit politike në Kosovë, edhe të, të pozitës, edhe të opozitës, më tepër duhet meren me me problemet substanciale që i ka Kosova, ne jemi një shushrija rejë, jemi një shtetë i ri, kemi pasur shkatrimet të, të mdha në shumë fusha, përveç dhimjeve të mdha njërzore, kemi pas dëmët mdha në fushën e ekonomike, dhe gjithë përshëndrimi edhe i pozitës, edhe i pozitës duhet jetë në zhvillimin ekonomik, në zvoglimin e papunësisë dhe në rritjen e kualitetit e jetës e shushris në Kosovë duke i kushtua një vëmendje ve të, të veçante reformimit të një mend dhe, dhe më të thel të arsimit, një reformimit në shëndëci, në jetën sociale dhe në institucionet që janë të pavarora, si që është sistemi drecisi, e, prokuroria, e, gjysori, por edhe vetë av av avokatura si, si, si një pjesë e sistemi të drecisi, e donë një, një reformë, do të të angazhimet e gjithë të spektit politik duhet jetë në krijimin e mundësive të reja për gjithë qytetarët e Kosovës pa përjashtim, natyrisht kjo nuk mund të arrihet pa një zhvillim ekonomik, pa një zvoglim të, të papunësisë dhe pa një reformë të thellë në subjektet e subjektet më vital të jetës siç është arsimi, shëndetësia, por dhe mbrojtja dhe siguria e sundimi i randit dhe i ligjit. Zoti kryetar, në çës se shihet fjalori i disa deputetëve, kërcënimet publike që i bojnë qoftë në foltore në parlamentit, qoftë për mes media, vë gazeta, vë elektronike. mendoni ju se sikur vërtet të egzistante një gjyqësie pavarur, sistemi drejtsist, të tishte prokuroria shtetit e fuqishme prokurori. Që dikush dele dhe thotë se unë e di se kush që mbrapa mbra pavrosis, të zajrë pajazitit të azom ose të filonit ose të tiksit të psilonit. Kishin me imatë këta njerëz pak fjallë publike se që ka bojnë? Po, sigurisht, unë edhe njerë po duhet a, të tërhegve, mandje, në, në të hegve mendje në milajim të të qështja e fjallorit, të qështja e kulturës, të qështja e edukatës, por dhe të që, qështja e ngritës intelektuale dhe të politike të përfasuzve të qëtarëve të Kosovës. Unë e një rast në kuvernit kam thënë në këtë kishtë një shprejje, jo të përstatshme që deputetin nuk i ka gjithë shprejnë adekuate, dhe se mendimet mund thuhen, mendimet mundë thuhen edhe me fjallë më të kulturura, më përmbajtësore, ma elekuente, por mund thuan edhe me fjalë të vrashta, me fjalë fyse, me fjalë që nuk kanë një edukatë, me fjalë që janë të papranushme përveshën ati që e ndigjanë. Pra ndajë, realisht, përfajsusit povdët Kosovës, përfajsusit dhe qytarët Kosovës, e, duhet ta keni ngrite intelektuale duhet të ketë një ngritje kulturore të thamë kështu, një ngritje politike që gjërat me i thënë me emnën e vetë dhe me venin e vetë, por me fjalë që janë të pranushme edhe për kundërshtarin politik. Kështu që më, une kam përshtypjen se shpesher e, falzive ju mëngon, mëngon shprejete adekuate, ju mëngon ngritja intelektuale, por edhe politike, dhe prandaj nuk mund të zgjeden fjallit të duara, dhe në këtë fjallit, në këtë rafsh, dalin njaftë që, që sharak dhe dhe, dhe mendime që ata është faqin janë papranushum edhe për se si cilin qytetar që është para të ekranet dhe e, e ndëgjon fjallit që nuk dhe duhet të flitëshin, as në në thamas në odat e fshatrit se lemo në institucionin më të lartë përfaqësues e legjëvanës dhe mbikëqyrës siç është kuvendi a kishte mirë në këtë rast për parlamentin e Kosovës me marrë si model parlamentin suedaz për shembull atje ku zhvillohen polemikat kur thirret kryeministrin në interpelancë ose një ministër asë njëherë deputeti nuk i drejtohet asë kryministrit, asë ministrit, por i drejtohet kryetarit të parlamentit. Thotë, zoti Kryetar, unë e kam fëtu kryministrin për këte. Pikrisht për ta zbut që e polemikës. Realisht, kjo praktik mu më ka pëlqyër dhe nuk është vetëm në Suedi, por dhe në shumë, shumë edhe në parlamentin e mërëtrisë bashkuar, edhe në parlamentin e Kanadas, edhe me gjitha të bërtasin, por edhe në Kanada, edhe në Fransë, në një vërmë duket edhe në, në Gjermoni, kur i bën pytjet, i bën krytarit të kuvendit, dhe pas taj përgjegjen, dhe thët, deputeti i drejtohet krytarit të kuvendit, por edhe kryministri, edhe ministri i drejtohet, dhe në kjo mënyre komunikimi së e e zbutë, e, e banë më të letë komunikimin mes ati që pytë dhe ati që përgjigjet. Mendoj që është një praktike mirë, me qenë se të ne nuk është letë të, të, të zbatohet se ka filluar, kështu si që ka filluar, por unë e kam vrejtur se ajo praktikë meritanë dhe duhet të, të merët, se konsideraj a e shumë ma e letë, shumë ma e pranushme, edhe për vetë ata që janë mërëndan salt, por edhe për ata që i ndigjojnë në përmes transmitimit publik shpesher thuet që me bo një veprem të drejt, një rivë do të mendoj gjatë, ndërso për një pun të keqe, s'ke nevoj shumë me lodhë trurin. Mos pikrisht për këte po merët ma te për si model parlamenti i Shqipëris? Uh, realisht, uh, kështë drejt që uh, endin nuk e kemi arritur, uh, ndështëta nuk e kemi arritur as nivelin integritale politik që ka uh, kuvendi i Shqipërisë, sigurisht nuk e kemë arritë ende as nivelin e ashpërsisë që është në kuvendin e Shqipërisë, do të thotë e kem në këtë rrafsh mendoj që jemi më mirë, por ka mundësi të rëshitet në atë nëse përfaqësuesit e popullit dhe partitë politike që do duhet të kishin në kontroll deputetët e tyre nuk e, nuk kërkojnë një përgjësi tjetër nga nga deputetët dhe në fund funit kjo paka shumë është edhe mbaret edhe nga qytetarët. Dhe të, të pasi vë zgjedhjet votat fitohen nga qytetarët, edhe qytetarët kanë mundësi që me votën e tyre me ndeshkuar ata që e, nuk i përgjegjen nivellit të, të, të interesit të vendit, që nuk i përgjegjen kulturës dhe edukatës të, të qytetarë. Nuk u se drejtë se popët të shqiptarë ka një nivel tjetër të edukatës dhe shpesher përfajsusit e tyre në kuvendin, edhe Shqipëris, po thamë edhe të në Kosovë, nuk e prezentojnë edukimin tradicional që kanë morë në familjes Shqiptare. Zotë i krytarë, po thënë i qytetarët, po tani <clears throat> doli ajo Barcoleta që tui që baba im, kur ka qenë gjallë, ka votu për lëdëkën, tash ma ka ndru partin për zvdekuri. Doli se 15.000 qytetarë kanë qenë dëvdekur që kanë votu në zjedit e fundit. Pra ndaj, sa so është respektu kjo votë? Problemi është që realisht me, me listat kanë, kanë probleme edhe venet që kanë i tradit më të gjatë të funksionimit demokratik. E, naturisht, Kosova endë nuk i ka ndërtuar kapacitetet e duhur administrative për të pastruar listat, unë po kam i mëtë që dan nga dalë këj fenomen do të hiqet nga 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 rani ditës dhe do të kemi lista e, më të, të pastruara të qytetarëve të zgjezve të Kosovës në mënyrë që mos na përsëritet ajo që po e thuati edhe pse në organet tona të drejtësisë ende në mënyrën më të mirë nuk e kanë konfirmuar këtë dhe ndoshta edhe ato në një formës një tjetër, ka një përgjësi për për këtë fenomen që e damton demokracinë, se në funfunit abecjeja demokracisë janë zgjede të lira, të drejta dhe të pa anshme. A më ndoni si krytori parlamentit se në Kosovë është një domosdoshmeri për të kryu një mekanizëm vendorë, dhe ndërkontar për mbrojtjen e votës të qytetarit. Duhet kryoni një mekanizm për të mbrojt votën e qytetarit, ose për ndryshe do të humbë nevoja daljes në zjedhje. Unë e thamë si qytetar, pëse të votoj kur vidhët vota ime? Shiko, vërtet kjo që është jetë në sidomos në ndaljur në zjedhje të funit, dhe unë për duhet thamë që partit politike mund të akuzojnë njëra tjetëra më shumë, por e vërteta është që defekti i madhë që është dhënë këtyre zgjedeve, është lufta e ashper që është bërë mënda për mënda subjekteve politike dhe lufta e ashper që është bërë mënda për mënda subjekteve politike është ajo që ndoshta më shumëti në raport me të tjere të kan, i ka dëmtuar procesin zgjedor në, në Kosovë. Përëndaj është momenti që subjektit politike dhe gjithë shushia në Kosovë të të banë përpjekje maksimale për të kryuar zgjedhje të lira dhe të drejta që në kutinit e votimit të jetë i shpërur vëllneti i qytetarëve të, të Kosovës, se në fundëpunit në gjithë dhe në botës, vota qytetarët është të shajtë, se në fundëpunit Uh, duhet dhjetë që si cilën është vullneti i, i, i qytetarëve. Dhe pastaj, nëse dhjetë që si cilën është vullneti i qytetarëve, qytetarët kanë mundësi dhe të ndryshojnë vullnetin e tyre, se qytetarët askojt që si ja donë besimin njëhere për gjithmonë. Ta ja besimin nëse qeverisë mirë, nëse menagjon mirë paranë publike, por nuk ta ja besimin nëse vrej që ti nuk e menagjon mirë paranë publike, se nëse ti me nga rëzhimet e tua, nuk ma ke ndryshuar kualitetin e jetës dhe në fund funit edhe njerë po e ceki qëndrimi që subjektit politike, qëndrimi që, që shushia civile dhe qëndrimi që qëtore të një vendi kanë ndaj peshës e votës varet shumë dhe zhvillimi dhe, dhe jo dhe zhvillimi demokratik, po dhe zhvillimi në përgjësijin i shushërije. Nuk mund të akuzojmë po tham ke ndoshta mënyrën më më të sinqertë dhe më të hapt, vetëm partitë politike që dalin në zgjedhje. Për për zgjedhje në vend e kanë gjitha shtresat e shoqërisë, e kanë dhe qytetarët. Do të thotë, qytetarët duhet ta krijojnë bindjen e tyre mbi bazën e ofertave të partive politike apo iniciativave qytetare e mi bazën e atyre ofertave, ta duhet të, të, të votojnë dhe të votojnë pa pasur mundësi dikush të ta blenë votën e ti. E damshme është nëse thua dhe është thonë që dikush ka blenë vota, por dikush dhe ka shqitë. Dhe përgjësia është sikur kore ati që ka tentuar nëtuar ta blenë votën, si kore ati që ka, e, ka qenë i gatshëm të ashez votën. Dhe është pa mundshme që ata që blenë vote, vota, dhe ata që shesin vota, të, të jenë në shërbim të zhvillimit të demokracisë, të jenë në shërbim të zhvillimit të vendit, dhe të jenë në shërbim të krimin e institucionëve të përgjeshme në raport të institucionëve qytetarë. Mirë, e këta kategoria të rejtë që përmendimin të mjanë matë rëzikshmit e shuqërisë, që kanë bush votat të o gjaku? Për ta veç gjyge dhe, dhe sistemi dresis duhet përgjigjet, politika e ka shumë shtirë të, të verhifikan këtë, për në fun funitë sistemi dresis dhe gjysori, prokuria dhe gjysori janë jan ata që vërtet duhet të ndeshkojnë dhe për ndeshkojnë ata që kanë kan manipulu me votën, unë jam i bindur që, edhe ata që pastaj nuk do të do të aprekin votën e qytetarëve, se në vota është, edhe njerë për po thamë, vota është të shajnit. Qështë e kishë ndi vetën, qëftë se që vetëm, me vetën tonë, në qështë e kishë ditë që e keni një ullësën parlament me votat vjedhura, kishë ndi vetën mirë? Sigurisht që nuk kisha mujtë me ndi vetën mirë, por dhe s'kisha mujtë me votat vjedhët jam pjesë e legislativit. Do kalujmë një tem tjetër, është në dzej shumë debati rrëth shërbimeve informative dhe kjo në dzejmje ka ardhë gradualisht, ka kalu edhe në seonca në foltore të parlamentit. Që mendoni ju, pse parlamenti Kosovës që ka që ka gjvite, nuk mori vendim që të kryuat një komision për hopje e dosjev, që shë ka bo Gjermania, që shë ka bo Afrika Jugore, të djetë kush ka qenë bashkëpunëtori Sërbisë, kush ka marrë rrug, kush ka manipulu me dosje, edhe mos të fulli njerës të për rrug del të ashtë gjithë kush edhe të thot, unë kam qenë në ketë shërbim, a i tjetër të thot, jo, unë kam qenë në ketë shërbim, ashtë fyse, ashtë denigruse, ashtë poshtruse kjo për krejtë shëqërinë kosovare? Shikonin kjo qështje ashtë shëtruar ko pas gjatë të revitëm në në kuvend, por konsideraj që nuk ka pas një gati shumeri nështë që të merë me, me këtë që për shumë arsimje. E, gjitha venet që përmende e kanë pas ma letë, përshirë dhe Shqiprinë, të merët me dosjet që janë kryuar një një sistem të caktuar, për faktin se ato dosje kanë qenë mërana për mërana ati vendi. Dhe se për këtë pozitë e sonë është pak më, më, më vështirë, për faktin se shumë, shumica dosjeve të individve të në të kaluren janë jashtë Kosovës dhe si të tila janë shumë dhët janë pakte të besushme. Kjo është një dhe e dyta. Një dim që kemi egzistua një sistem shëshror që vërtet ajë sistem nuk ka mujtë të qëndroj pa i shërbyuar dikush. Dhe unë të unë ka egzistu me dimi që realisht mos merrem shumë me të kaluarën, se si kalura ka qenë rand për njerëzit tonë, ka qenë rand për popullin ton, dhe sigurisht ka lënë pasoja në kategoritë të ndryshme. Por realisht më shumë të merrem me sotshme dhe me të ardhmen, se ne si politik kemi obligim vërtet të ndryshojmë cilëtitën e jetës qytetare për sot dhe për nesër. Megjithatë, mënyra se si po debatohet sot për mua është shumë primitive, se në rand të parë nuk adresohen, nuk adresohet problemi ndaj shërbimeve të huaja që i kanë shkaktuar një mijë një problem edhe këtij populli, por realisht e gjithë debati ka degeneruar te një segment që ka ekzistuar në Kosovë dhe që nuk thamë që s'ka bën ndoshte ndonjë gabim, por ajo duhet verifikohet, por një segment që ka qenë pjesë e rëndësishme për të ndihmuar luftën e poplit tonë për liri dhe pavarësi. Dhe më ndoj që në këtë rafsh ka degeneruar dhe është orientuar në një segment kur, e, kur dhe është është pranuar se ka egzistuar, është pranuar dhe publikisht është pushuar me mëtaria e ti, dhe një edhim që kemi posë dhe segmentet tjera të kësoj natyre, të subjektet politike dhe asë një herës është deklaru asë për egzistenca atyre, por asë pushimi vërmëtarisë e tyre. Unë me dojë që në marë rëzikshme ashtë një segment e, i, i caktuar, i një i negativ, i një, i, i, i shëshërisë, kur nuk luftohet se sa një që me gjithate dje që ka egzistuar dhe dje që ka pushuar. Dhe thotë, por gjithë kjo luft tash ka dekraduar në etiketime politike dhe në përfitime politike dhe unë me doj që kjo dhe ka dhe një unë tjetër. Unë konsideroj që një piesë e mire këso lufte bëhat për të qërjentuar njëtë qytetarët e Kosovës për të qërientuar publikën e Kosovës nga halën të reale, për të orientuar nga probleme që edhe ashtu nuk do të ndimonin gjë jetës politike dhe sidomos jetës e qytetarëve në Kosovë. Zotë i krytarë, pëse hezitani të thoni parotla që mediat, disoqar që të cëktumet media vësot, flasin shumë mazi e terë edhe akuzojnë shumë maran, për shamull ka drive se së stani shiqin, ndërko që juve personalisht, edhe mu, ata që na kanë torturu të dhe të nishën, ata që na kanë denu, ata që na kanë ra, kanë qenë babalarë të shumë kolegëve të mi që sot janë njerëz në pozita shumë të nalëta të medjavë kosovare. Edhe këtë ashtë djali këti u të bashitë, djali këti shpijunit, djali këti gjëkacit që të t'ka denu t'y 15 vjetë burg. Kënë nuk për po del me thonë që baba jam ka qenë zorra e trashe të Beogradit, më morë me babë dve, që shmerën për endem, thotë baba em ka bo ketë kremë, ketë kremë, ketë kremë, për po del e merët 24 orë për shemëll me kadri veselin, ose me shikun, për pa e lonë që me këtë elit merët prokuroria shtetit që se këta njerës kanë bo vrasje, kanë bo shkelje të ligjeve në bas lufte, letë merët prokurore, letë arrestohen, ha? Ose shkua deri në absurditet që një gazet e merë një shkrem të një gazet e serbe, Blanko, edhe publikon gazetën tonë vendore dhe thot që sajt jashori ka qenë mik e bashkëmëntori ngushti zvonkos. Po ne folëm drejt që tashë dhe për nivelin e... Se nuk ka pëndosit. E, ...e edukimit dhe të përgjësis, se me të thonë drejtën në, në Kosovë nuk ka shumë që ka dhe të hapën në dosit. Se, se dihen. Kosova, unë shpeshe e thamë është një vend i vogël dhe e, kemi mundësi dhe kemi pasur mundësi ta njohë atë kujtuat, mirë njëri tjetërin. A të kujtojë të emërë i gjukatësit kusht ka dënum? për përshamu më ka dënu isak, isak një shefëci po nëse ata janë në gjithkatë që në kanë dërnuar shumë, nuk kanë dërnuar po, vetëm ty, po, po realisht, realisht, po gjithni, një, gjithni po themi, se në jetën, në jetën shushrojën në Kosovë, nuk kanë shushtirë të dijen cilët vërtet kanë qenë e, e, ato segmente të shushërisë që mësë shumë të kanë në jetën, jetën e qytetarëve të Kosovës. Natërshë në një ka qenë në sigurimi ose policia politike, ose udba që është thënë ndryshe. Ai ka qenë segmenti që e, i ka shkaktuar jo të më armëjve të popullit dhe të shtetit që e kanë trajtuar, por kon konsideroj që ata kanë prekë ndjenjat e secilit qytetar të Kosovës, edhe atyre që në fakt kanë qenë njerëz të mirë, njerëz të ndershëm, por edhe në jetën e tyre ata e kanë bërat presionin, e, duke e, e, ndrydhur vullnetin e tyre, duke e ndrydhur bindjet e tyre. Mos lasën pas taj segmenti i, i, i prokurorisë, që ka qenë kryesisht, ka bashkëpunuar me e, segmentin e jetuzve të, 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 të policisë politike serbe, pas taj dhe vetë gjysori si i tilë ka morë vendime të pregaditura nga segmentet politikë dhe, dhe policorë të shtetit të, të asojkue. Gjitha këto strukture janë të, janë të njohura dhe unë nuk jam që ne të merëm tash me diferencime. E, përpichem të kuptojmë që dhe ta nështë nuk ka qenë këtë vullneti të tyre, po ka qenë presioni i dhuna shtetërore që është përdorur edhe mbi ta. Problemi është këtu, pse këta njerës nuk e kanë nga dishmerinë, e të thonë që dhe një fjallë të keqe dhe a këtyre segmenteve që me dekada i kanë shkaktuar dhimjet më dha këti popri, kurse e nuk hezitojnë për të një losur njerëzit që me gjithë angazhimin e tyre politikë dhe njerëzorë kanë qenë shërbim të këti realiteti që është këju sot në Kosovë dhe po egzojnë gjithë qëtarët e, e Kosovës dhe pa, pa pretendime për të qenë biligjinë. Pastaj, unë më dhej që në shumë qka që është ngritë edhe në guvendën e Kosovës, shumë qka që ngritë edhe jetë në jetën në e qovë të shkruara, qoftë dhe elektronike në, në Kosovë. Kështë të drejtë që ato argumente, nëse kanë argumente, gjithë kushtemish për po thamë, duhet të orientohesh në sistemin e drejtsis, por jo të, të sulmohi publiku me, me, me gjërat e tila, të pa veri, verifikuar se në fund funit eh, pa dënim të përfundimtar të të kërkosh nuk ka shfaqtor. Mendoj që te na nuk po ndodh kjo. Te ne eh, fajtori po shpallet shumë herët se sa që e, eh, e eh, sa që do duhet bëj vetëm pas përfundimit të përfundimtarë të, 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 të gjyxit. Unë me dhej që kjo është një politikë për dika denigruse, për, di, për dika fyse, për faktin se kështë sistemi drejsis, që prokuria, që dhe gjysia, së mjërën veçantë prokuria, nga të cilët dalin nga njëherë lojme, duke qene pa aftë, për t'i argumentuar dhe për t'i dërzuar të gjysori, lënë të tyre ajo e ka arruar adresen, vend të t'i dërgon në, në gjukat, i, i, i dërgon në mediume, dhe mediumet në njërë një si tjetër, bëhen vegla që linqojnë individ dhe linqojnë gru grupe. Unë mendoj se mediat duhet të ta, ta keni përgjësit të, të, të shtuar dhe nuk mund bën as prokuror, as gjykatës të askojt. Prokuror dhe gjykatës dohet jetë sistemi në prokuroria dhe gjysia dhe jo mediat, as të shkruar as elektronike. A, a me ndoni që në këtë ras kur po flasëm për mediat, e, për shumë radio të televizioni Kosovës, kështë e mujtë me ushtru rullin e vetë si medium publik, shumë ma mirë si kur të këshin qenë do relacione ma të qartan mes parlamentit edhe rëtëkës? A ushtruhet presjan ndaj daj prej anës, prej politikës kosovare? Por realisht e kam shtirë të thamë se a ushtruhen ose nuk ushtruhen, por një gjë e di që nga parlamenti që i përgjigjet televizioni publik e, dhe është të melus i ti, kuvendi Kosovës, unë e kam bindet plot që asë një presion nuk u shkan. Këtu jam i, i sigur dhe i bindur. Se sa so, so shkan nga subjektet politike, dhe me gjasë se shkan nga subjektet politike, do duheshin vetë drejtusit e televizionit publik e ta thonë ketë, edhe vetë drejtusit e televizionit publik e kanë përgjësin për tarujtur pavarsin e editoriale të televizionit publik të Kosovës. Po, në këtë rast, për shemëll, pëse nuk po aprovohet ligje për radio të televizion uh, në Kosovës? Realisht ka pas disa ndërhyrje, unë më ndaj që tani janë disa komisione që po e pëngojnë uh, punën e komisionit funksional, uh, por besoj që mranda, mranda një kohët shkurëtër, kjo që është do të zhidhët dhe do të miratohen edhe ligji i, i Komisionit Pavarur për Media, edhe ligji për radio televizionën publik. A kështë dëshiru ma shumë që rrëtëkëja për shemblë edhe me gjumët tjera elektronike edhe të shkruara të rrinë brenda kurnizat të etikës gazetareske ose të ju bojnë lajka juve se krytarë ose dikujnë politik, Cila M do ishte ma e favorshme për një politikantë Kosovës? Unë Realisht unë më të flasë për vete, që për mua është shumë e rëndësishme që mediumet të, të kenë konizat e tyre të përgjësis dhe të funksionimit më bazën e ligjit dhe duke rujtur etiken profesionale. Mm -hmm. Duke qenë pastaj gjithni me rolin e tyre në njoftimin e publikut me nxarjet edhe ditore edhe politike, njërë të panshme dhe naturisht duke qenë edhe janë faktorin anseshëm në edukimin dhe ngritjen e publikut të që i drejtohën. Me cënë se jena në mujnë shkurt edhe ju kam fëtu kështumë si musafer edhe për hirtë 4 vjetorit të pavarësistë Kosovës në qëfë se i lama të anë të mira për cilat mund të flasin që Serbia nuk ashtë mund Kosovë, qytetari nuk rrifet nga furcat serbe, nuk fyet, qëka të ka shgëny njetë mas shumë të sëpse, ju jeni idealist, përshka këtë idealiv këne ronë burg, këne majtë 10 vite burg, përshka këtë idealiv janë nga zhunë politikë, ke qenë zëllanë si u që kësë, qëka të ka dëshpru, qëka të ka shgëny mas shumë të gjatë këtyre 12 dhët Po shiko, idealet e njerëzve sigurisht që nuk është letë të të realizohen. Dhe idealet që kemi pasur ne për të realizuar duhen shumë kohë. Ë duhet shumë duhet të shumë angazhime dhe ndoshta edhe të, të brezit të eton. Por ajo çka mua me me, me shqetson dhe nuk e ndjej vetën të, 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 të knoqër, është se shpejt njerëzit ton e, kanë thënë që e, tani nuk ka ma idealizm, ka interes. Dhe lënja e idealizmit dhe përqëndrimit në interesat meskine është aja që mas shumë të umë pëngonë dhe një dhe dë e, e, qasja ndaj fenomeneve të ndryshme që ndodhin në, në shushri me një indiferentizëm me shqetson bukur shumë, jemi shumë indiferent e, edhe ndaj të keqës por jemi shumë indiferent dhe ndaj të mirës, nuk në akzona se mira, nuk në shqetsona se e keqëja, e, kjo nuk është e mirë për një shoqëri se vërtet nuk nuk e mobilizon për për të pasur suksese, për të ecur, për të për për të dhënë rezultate. Kjo është realisht ajo që më më shqetëson. Më shqetëson edhe edhe një fakt. ë uh, mendje lehtësia e e, shpe, e e shpejt e njerëzve e për të marrë përgjësi cilat nuk mund t'i qënë. Të thot, edhe kjo është një, një fenomen që e vun nga shushria kosovore. Morja përgjësive nuk do duhet të ishte ka që letë sa është në shushrinë tonë. Dhe konsideroj që gjitha këtu që i thash, sigurisht ka dhe të tjera, e, e kanë bërë që e, qështjet mës të ecin në tempon e, e duhur. Eshtë edhe një qështje tjetër. Pabërgjësia që politika në përgjësi ka një qasje ndaj pasurisë komtare. Edhe kjo është mjaftë, mjaftë shqetsuse. Unë mendoj që përgjësia në shëshisë në përgjësi në Kosovë, jo të e politikës ndaj pasurisë vendit, ndaj pasurisë se kombit, duhet jetë shumë ma, ma, ma e marë. A kanë të vështirë shqiptartë me e pranu të vërtetën, me thomë falë, kemi gabu, për shembul, po e bajnë një pytje konkrete. Gjatë këtyre didve, gjithë Balkani ashtë në gjendje të jashtë zakonshme për shkak të borës të madhe. Kam ledzu një vend që qeveria Kosovës i ka ndonë 19 milion euro për pastrimin e borës. Njeri prej kameramanve të mi, tha që me 19 milion ashtë dosht me lopata me largu borën dhe nuk doli një kompani e vetme nuk doli një krytari vetëm që dalë para qytetarëve dhe të thotë na falni se simi të regu për gjegjës për pastrimin e borës. A ke me ndu që do të vidhët ka une, uh, uh, thash, që ranë paroja publike? Unë i thash, më ndoj që më e indiferentizme si që jem daj shumë më gjërav, edhe këtu hëna e indiferent, indiferentizme edhe ndaj uh, hargjimit të paras publike nga individet që janë vesh me përgjithsi nga qytetarët e Kosovës, kjo është cilëcuse. Unë nuk e di realisht cila në shuma që, që qëvria e Kosovës ka hargjuar për mi mbajtje në... E ka nda, në më milion. Nëse o kjo shumë vërtet është një shumë e madhe, por duhet të thamë që realisht në asë vend botës në rëthona tila e ka vështirë që mesu me kompani të bëhet të bëhet pastrimi i rrugëve dhe hapja rrugëve. Unë mendoj që në në Shushin ton po na mungon edhe një një formë solidaritetit dhe angazhimit që secili ë në pjesën e vet ta kryejnë detyrën dhe obligimin e vet. Edhe kjo është duke na na munguar. Ne e lëm borën që na ka ardhur nga natyra dhe nuk mund ta ta ndryshojmë shpejt e shpejt por në shpejt dhe të, të hiqet bora dhe dhe do dalim në stinjën e bukur të pranverës dhe kemi me pa po në gjithë qytetën e Kosovës, ku do në Kosovë që as firmat, as bizneset e ndryshme, por as, as pranorat e shpive para shpis t'yre nuk, e, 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 nuk shikojnë që ta regulojnë në ambijente njëcorë, dhe thot qasja që në përgjësi, kemi ndaj ambientit lënë për dhe dë dëshiruar shumë dhe këtu na duhet të formësojmë një kultur që se cili para biznesit vetë, se cilja para ndërmonës vetë, se cili para, para, vet, para shpist vetë edhe të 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 angazhohet të ta ta mirëmbaj. Ne uh, angazhohemi shpeshherë vetëm brenda shtëpisë, ta bëjmë një një pas, pastrim, Por si dolem në bërë dhe në rrugë, ne sikur dikush tjetër ka më nëhetu, sikur dikush tjetër ka obligim të nëmbaj në ambjentin, fundëfunit e qytetat edhe ne, edhe si shoshi, edhe si qytetar, edhe si trupat të, të, të organizuar, kemi obligim të më nëmbaj nëmbaj në që jetojmë. Sot e kretar, me fundit ashtë në 4 vjecarin e ardhëshëm, të shtetit Kosovës, shka ju kështë dëshiru qëtëtarëve të Kosovës? Së do mësë brezit të ri. Në realisht, qëtëtarët Kosovës një ju kështë dëshiruar që qëvritarët të, të keni dhe zërtarët të zgjedhur nga qëtëtarët, të keni përgjësi më të madhe nda i pasurisë komtare, të angazhojnë më shumë në mundësit e zhvillimit e ekonomik dhe venit dhe në zbuklimin e, e papunësisë, në rrujtjën e ambientit dhe ajo qka është ma kujësore për të rinjet një arsim më të reformuar, një arsim që i përgadit në ndryshe generatat e reja për, e fëmderit. Fëmderit për të ardhme në këtje vendi. Shumë fëndirit. Fëndirit e përti. Të ndëruar të leshikus, kështë e emisioni parrot për sante që musafire këshim krytarin e krytari në parlamentit Kosovës Zotin Jakub Krasnici Notën e mirë do i shijemi prap të martën e ardhshme Notën e mirë gjithë shqiptarë Ku do që në shikoni për mes valve të radio televizionit Kosovës Si do mësë ju mërgjimtar të dashur